Parlamenti i ri i Kosovës humbleu sot për herë të parë pas zgjedhjeve të parakoshme për të bërë betimin dhe për të zgjedhur udhëhecit e tij. Pas shumë ndërprerjeve të seancës me 65 vota për asnjë kundër dhe 18 të paanshme, në krye të parlamentit u zgjodh Isa Mustafa, kryetari i Lidhjes Demokratike, ndërsa u zgjodhën edhe dy nënkryetarë të parlamentit. Seanca e parlamentit u përshkua me shumë kundërshtime dhe ndërprerje për shkak të mospajtimeve në mes të Partisë Demokratike dhe koalicionit ndërmjet Lidhjes Demokratike, Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe Nismës për Kosovën, se cili është grupi më i madh parlamentar dhe rrjedhimisht kujt i takon propozimi për kryetar të parlamentit. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Saredin Kuçi, bëri thirrje për arritjen e një konsensusi për zgjidhjen e kësaj çështje. Në këtë drejtim, Partia Demokratike e Kosovës mendon që konflikti ose kontesti lindë, kur të dy parit mendojnë që kanë të drejtë. Dhe kësaj radhe të dy parit po mendojnë që kemi të drejtë, po ne kemi ndërtuar institucione që nga tregojnë cila po ka të drejtë. Para prakisht po them, që ne jemi prazgjidhjet, ju sa durim, pa të lutëm. Para prakisht po them që Partia Demokratike insiston ose kërkon nga partit politikën guvend, që gjithmonë ta kemi një konsenzus për dërgimin e qeshës në gjykatë kushtetuse. Dhe ne do ta respektojmë cilin do veprim. Por deputetja koalicionit LDK AAK Nisma Vjosa Osmani kërkojnë nga kryesuesja e seancës se të respektohet vendimi i kryesisë së parlamentit. Ne prandaj kërkojmë që në përputhje me nenin 67 të kushtetutës, në përputhje me rregulloren e kuvendit dhe në përputhje me skenarin i cili është përgatitur për ju, ta lexoni në seancën e sotme, t'ja japni fjalin grupit më të madh parlamentar, LDK AAK Nisma, që përbëhet nga 47 deputet dhe siç e dini nuk është evidentuar asnjë grup tjetër më i madh që sot ta propozojë kandidatin për kryetar të kuvendit. Por kryesuesja e seancës, deputeta Flora Brovina, propozoi që Partia Demokratike e Kosovës të propozojë kandidatin për kryetar të kuvendit, gjë që shtyri partitë opozitare dhe disa nga partitë e pakicave të lëshojnë sallën e parlamentit, me çka u pamundsua votimi i kandidatit të PDK-s për kryetar të parlamentit. Mungesa e deputetëve shtyri kryesuesën që ta mbyll seancën parlamentare. Por partitë opozitare së bashku me ato pakicave kombëtare u rikthyen në parlament për të vazhduar seancën pa Partinë Demokratike, ku edhe i zgjodhën organet e reja drejtuese të parlamentit. Pas zgjedhjes, kryetari i ri i parlamentit, Isa Mustafa, tha se do të jetë kryetar i të gjitha partive pa dallim. Filloj është siguroj që si kryetari kuvendit të Republikës Kosovës do të punoj në interes të gjithë deputetve, në interes të gjitha grupeve parlamentare, pa marrë parasysh sa jenë sot gjitha në salë këtu apo nuk janë, sepse konsideroj se një sjellje e tillë imja dhe juja është në interes të qytetarëve të Republikës Kosovës. Por Partia Demokratike e Kosovës ka bërë të ditur se nuk do të njohë organet e zgjedhura të parlamentit dhe ka paralajmëruar dërgimin e mënyrës së zgjedhjes së tyre në gjykatën kushtetuese. Sekretari kësaj partie, Enver Hoxhaj, tha se ajo që ndodhi sot në parlament ishte një tentim uzurpim të institucionit më të lartë të vendit. Si është proces antiligjor, antikushtetues dhe si tillë, si Partia Demokratike e cila ka një filozofi të shtëndërtimit, si partia cila ka bartë misione të rëndësishme në Republikën e Kosovës, ne do të kërkojmë nga gjykata e kushtetuese që gjykata kushtetuese ta jetë vendimin dhe mendimin përfundimtar sa i takon ngjarjeve të sotme në kuvendin e Kosovës. Njës të çështjeve parlamentare thonë ndërkaq se është vështirë të dihet një vendim i gjykatës kushtetuese, pasi që seanca që nga fillimi ka nisur me shkelje të rregulloreve të punës së parlamentit të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.